Zall-Gjocaj, pilën dhe shkonin zonë për Matit. Kjo është një ras për juve, në qese të shumroni ashtu të qeni, që ati si të tuaj punga për tek, kjo është ras të fituar. Për dhe të fillojnë të ras të fitojnë në tavërin, të fitojnë me argument, me takim, të fitojnë me anë protestës. Diku është plektorale, diku është bletaritës, diku është tokbuke, diku është ujë në toksor, që sigurohet, jo pak, po 7.000 banorë që lidhen me këtë ujë, në i të ardhme shumë të shpejt, do ngelen pa pikën e ujë, sepse nuk është se këta e marrin dhe e lënë, po këta e marrin dhe devijojnë për fare. Janë me 10 konventa ndërkombëtare që e ndalojnë këtë rast që ujë dhe drejta kanunore juaja. E ndalon që njerë në vit, personi dhe familja që ka shpinë pranë burimit ujit, ka të drejtë, mos ka japi, mos alëshoj ujin banorëve që janë në rrjell të ujit. Tila që ishte pranë burimit njerë në vit, kishte drejtë të mbyllte ujin për të thënë që ju duhet të adresoni këtë burim të magjishëm ujor apo natyror. Në këto kushte, e drejta vjetë zakonore është e kthyer në drejtë ndërkombëtare. Prandaj janë gjarë direktivat.